Në fakt, të ta nisim me një histori të bukur këtë emision. Kemi folur për familjen Poci, një familje e cila ka mbetur, ishte thuajse në qiell të hapur, kryefamiljari me një pavundësi fizike të lindur, nuk mund të punonte dot, bimët medicinale. Bledhja e bimëve medicinale ishte e vetmja mënyrë jetese për këtë familje. Një familje e cila mori vëmendje në Emine Çunmulajt. Kemi dhënë dhe kemi folur gjëre gjatë, Emina ka qenë në këtë studio, premtoi ndërtimin e shtëpisë. Kemi parë hap pas hapi ecurin e shtëpisë dhe më në fund erdhi inaugurimi, ishte në inaugurim apo jo? Po, kemi inauguruar shtëpinë e re. Ishte një shtëpi shumë e bukur edhe fëmijët mezi po prisnin më tepër se familjarët që të futeshin brenda. Mos harrojmë që familja jetonte në çadër prej 2 vitesh dhe kushtet ishin ekstreme. Dhe të kalosh nga çadra në atë shtëpi që kontribuoi Emina është duket si në një film. E vërtet, një film e fund të lumtur. Arbrajdari ishte në inaugurim, ndjekim materialin e cili na njeh dhe me historinë, por edhe me momentin final, me atë happy endin e fundit final të historisë së familjes Poci. Përshëndetje të gjithëve. Rreth 2 muaj më parë, Emina Çunmule në emisionin Historia e Fundjavës, antare e bordit të fondacionit, mori përsipër ndërtimin nga e para e shtëpisë së familjes Poci. Familja Poci jetonte në çadër, ne do të shikojmë tani kushtet se si kanë banuar. Prej 2 vitesh familja Poci jetonte në çadër. Emina Çunmule mori përsipër të financojë ndërtimin e shtëpisë së re për familjen Poci. Edhe sot do i jap lajm se kam ardhur nga Amerika. Ti punoj në shtëpi. Ka sa vjetë zotni që vjeni këtu? Sa ko? 2 vjetë që rritë. E ku fjajnë fëmija? E në të ke kebatë të tu, kam kebatë të mëra. Hajde, ti të regom, ku fjajnë ju? Në gojnë më vjetë të babi. My God. Një gjo, unë kam ardhë me lajmë të mirë sot. Edhe kam ardhë mu lajmë ru që do ju ndërtoj një shpi. Do bëhemi me një shpi të bukur. Mos qaj, aman zëllo unë do qaj. Mos qaj, se këto janë gjonat e mira. Rops. Këto janë të mira. Munoh në e bëjmë që katë mujmë vetëm me një mua dhe kësaj gjenerat që i vinë pas. Por sot kemi ardhur për një lajmë të mirë. Kemi ardhur për të inauguruar këtë shtëpi kaq të bukur që Emina ndërtoj për këtë familje. Le të shkojmë. Zoje, përshëndetje. Mirë se u gjeta. Zotni, si jeni? Si jeni qenë? A jeni lodhë, a jeni mërzitë? Që e ka shtëpi jashtë mase shumë e bukur. Pas ka dalë me të shumë e bukur. Zoja, futemi tani na shohim? Hajde. Hajde kalamaj. Ta hapi derën? Po ta japim ty, se ti je goca madhe. Bravo. Hajde. Mashallah, paska dalë shumë e bukur. Paska dalë dhe e madhe. Mashallah. Kalemoja! Dhomën e gjumit kam qef ta shof. Kam qef ta shof. Hajde! Shumë bukur. Edhe kompjuter, e? Kamo, si duke ty? Ta gëzosh? Hajde të një shumë dhe domën tjetër. Shumë bukur, edhe mobilet LED Construction i paska qaj, paska bërë shumë bukur. Për pare së ta bëjmë gëzuar, unë desha me ju të regu një video të Eminës. Ma ka dërguar në brëmë. Përshëndetje familja Poci, uroj të jeni mirë familjarisht, urime në shtëpinë e re, si që kemi thanë dhe ju kemi premtuar, ta gëzoni. Me fëmijët e juve i shavan shnetën gëzime dhe shifëmi se shpërë.
Tani do bëjmë ne një video për t'ja dërguar Eminës. Përshëndetje Emina, jemi tek familja Poci dhe sapo kemi hyrë në shtëpinë e re. Ktu është zonja. Po, faleminderit shumë Emina Çmule që na bëre me shtëpi të re. Jemi shumë të gëzuar, të falenderojmë shumë, të urojmë Zotit paç vetëm të mira në jetën tënde. Zoti ta bëv dritë. Ja dhe goca madhe që na shërbeu. Faleminderit ta Emina që na bëre ministre mbi kom, falenderoj shumë. Ja dhe goca tjetër. Faleminderit ta Emina. Këto dy i kemi shumë turt. Nuk flasin, janë shumë turt. Faleminderit. Të përshëndesim shumë Emina, do donim që ti ishe këtu. Mirë pra, zotni, ne erdhëm para ca muajve ju gjetëm çadër. Edhe ju jetonit në kushte shumë të vështira. Asnjë fëmijë në botë nuk e meriton të jetojë ashtu në atë gjendje. Dhe më shpejt se kaq nuk kishim mundësi ta bënim shtëpinë sepse edhe koha ka qenë shumë e keqe. Lu Zotin që t'u ecin gjonat mbar, fëmijët janë mirë me shëndet. Shtëpisë i shikoni hajrin edhe nga sot filloni një jetë të re. Për fëmijët, për vajzat që janë si yje, për çunat, edhe zonja që të mos lodhët mos, se bollësh lodh ka gjithë jetës. Kalamaja ju të gjoni mamin, të mësoni, edhe t'i bëheni kra mamit edhe babit, edhe tani besoj se këtu do jeni mirë, do jeni ngrohtë, do keni edhe kompjuterin për të bërë mësimet, edhe çdo gjë që ju duhet. Ta gëzoni shtëpinë. Gëzuar! Ishte kjo historia e familjes Poci, një histori si që thash me happy end, me fund të lumtur nga këto histori që na frymëzojnë, na motivojnë. Po të mos ishte koha e virusit, Emina do të ishte vetë për ta inauguruar shtëpinë, edhe ajo është gëzuar njësoj si familjarët, edhe ju urojmë tani familjes që të nisë një jetë të re, bashkë me fëmijët e tyre, katër ëngjit, dhe dy çunat binjak që ishin shumë serioz të familjes. Siç u padhen, materiali është një shtëpi që goxha e madhe, e mirë, plotëson të gjithë kushtet dhe u realizua në kohë rekord duke marrë parasysh dhe kohën e keqe që ka qenë. E qartë, gjithsesi një mision i kryer, një mision i përfunduar. Mirë, ne do të kalojmë në publicitet. Pas pak do të kemi një të ftuar special këtu. Një nga ta fëmijët e mrekullueshëm që na mbushin zemrën kur gjithçka shkon mirë me ta.